historike, në rrjedhën e viteve dhe shekujve, Drenica ka qenë epiqendër e zhvillimeve të mëdha udhërrëthyes, televizjeve jo vetëm kombëtare që ka zgjuar nga zgjumi dhe me skeptiket, por edhe atë atyre ndërkombëtare. Në gjatë 22 viteve të mbretërisë serbo-kroato-slovene, në udhëheqjen e Azem Galicës, Shaqir Smokës e luftetarëve tjerë, u arrit pikërisht që të bëhet zona e lirë e Drenicës viteve 1923-1924. Me përfundimin e luftës së dytë botërore, përsëri rezistenca kombëtare në Drenicë ka qenë e vazhdueshme në udhëheqjen e Shaban Polluzhës e Mehmet Granditës, të cilët dhanë kontribute të çmuara në atë luftë shërimtare kundër ripushtimit jugoslav të Kosovës, ku ranë nëse 430 luftetarë nga Drenica. Fillim viteve 80, kur ende në Evropë ekzistonte dhe e qëndronte lufta e ftoftë dhe ishte vështirë që Jugoslavia ishte një lojtar i pëlqyer si në lindje, si në perëndim, pikërisht në Drenicë filloi lufta në udhëheqjen e Tahir dhe Nebih Mehes, por mos të ndalur hovi luftës shërimtare në fillim të viteve 90, ku krahas organizimeve politike legale, filluan edhe organizimet e para ilegale të luftës shërimtare në krye me familjen Adem Jashari, e cila dha një kontribut të veçantë në luftën shërimtare të këtij vendi, duke ndryshuar kursin e lëvizjes jo vetëm tonë kombëtare, por edhe atë ndërkombëtare. Duke ngritur në këmbë një armatë të zgjedhur luftëtarësh, ku në mesin e tyre një kontribut veçant ka në historin e vendit ton dëshmori Mustaf Qorraj. Drenica është vend e heroik që gjithmonë i ka dhënë gjak lirisë. Jo kot në hortat e Beogradit, Drenica është rrëdhuar me ngjyrë të kuqe. Si vendi më rrezikuam, bilioni shkrimtar që ka kaluar këtu i parë ka qenë vendi grajzëve. Pemishta ka bërë emër gjatë historisë edhe me mençuri edhe me trimëri. Rezistenca e pemishtazëve nihet që nga koha e Perandrisë Osmane dhe pastaj në kohën e luftës së dytë botërore, ta quajmë këtu sikur gjithë shqiptarët, ata u radhëthen andaj ka duhet mirë mbar në onën e Shaban Polluzhës. Pemishta e rezistencës dhe heroizmit u doq 4 herë rrash me tokë. Në vitin 1912, në vitin 1918, në vitin 1924 dhe në luftën e fundit 1918-1919. Ky fshat derivon identifikohej me Kamerljoshin. Në këtë vazhdë ka pasur edhe trimat e tjerë nga pemishta që e treguan heroizmin e tyre, ndërta është shpëtaqori i njohur me emrin Bellani, i cili derivoni mbante plagat e luftës së parë kundër serbisë së parë. Djali i dytë i Bellanit do vëhet në ndjekje të çetnikëve për 2 vite, gjerë në Kladush të Madhe të Bosnës. Kthehet i lodhur dhe i raskapitur, i cili shpesh në neja të burra dhe thoshte: "Eh, mëre burra, zdini ju se kush është serbi." Pastaj nuk mund të harrohet kulla e Rëmbeqirit, që ishte një kullë heroike, ku majtën ku vende dhe beslidhje. Ndërtu numërohet edhe kur Azem Galica me Shaqir Smokën në mojnë një ku vende dhe i përgjigjen kërkesës atë rongarez dhe për që armatosin e shqiptarve. I dhojnë zotri, nëse ju një të armatosin dhe ne do t'jemi të armatosin. Dhe kje pabesi e tyru e tu shumë shpejt, kur edhe bi heroike Shaqir Smoka bashkë me lokmajstore në bojnë. Ndërsa djali i vogël, Regjepi, do radhitet në regjimentin e Gjafer Devës, i cili aso kohë po vepronte në Shqipëri, në aleancë me Gjermanët, në luftë kundër partizanëve. E këtë familje gjetën strej bashk luftarët e Shaban Polluzhës dhe Mehmet Gradicës, të cilët pas rënjes së prizve të tyre e vazhduan rezistencën kundër regjimit slavo-komunist në malet e Drenicës. Si që ishte rasti i meshkujve të familjes Milazim Beka, nga fshati Tic, komuna e Skenderajt. Masi që jenë vratë Shaboni me Mehmet Gradicën, jenë shpartalu brigada, edhe disa jenë
dërzojnë, amnestuat apej ati regjimi. Disa nuk jenë dërzojnë dhe kanë ajnë për, që kanë thonë kaqa këtu një herë, në përmollin e për, ku kanë mujtë mustrehuë. Baba jam ka qenë Mizha, një tishi, ka qenë Beqir Beka, një djali Ajës aty, ka qenë një kojshini Syl Mustafa, edhe kanë shku në fshatin për dëlisht atje, i kena pos miq, atje kanë ajë një kohë të gata aty të Janus Bellani, të Recepi, të Fetahi po aty, aty kanë ajë një kohë bukur gjatë, aty ditën kanë ajë në malë, natën janë këtu kanë fjetë aty, sa kanë qenë malë, ju kanë që bukë, Januzi, Fazlija, ta. Trimat lindi në kohët vështira. Ishte viti 1958, kur pokullonin gjak plagët e shqiptarve, nga shuarja rezistencës shumë vjeqare e forcave për qlirim dhe bashkim kombëtar, të prira nga Shaban Polluzha dhe Mehmet Gradica. Këtë situatë tani me knasi po e shfrytëzon të regjimi qetniko-komunist, i prirë nga Rankoviqi, duke sajuar aksionin famkeq për grumbullimin e armëve. E në këtë vit, në Pemisht, po lindë një djalë me emrin Mustaf Qoraj, i cili me shumë djemë dhe vajzat gjithandej trojeve shqiptare, me trupin dhe gjakun e tyre, po e kurorzojnë lirin e Kosovës. Na e kemi pas shkollën fillore në Lesin, që gravitojnë tri fshatra, që takt padalista dhe Lesina, aty ishëm bashk, kisha fatin me qenë shëklase me Mustafën. Mustafa Dalloj e pindënësve tjerë ishte shumë i shkat, ishte tip sportiv, kështu, një fasë si lasdram, me thonë, po ishte shumë i dashur i përqesur gjithë here. Ka qenë ta manë shëk. Edhe me Mustafën deri kemë kry klasën e 8, pa i bjenë 8 vite bashkë, jemë gjenerata e parë që kena kry, 8 vjeqarën në Leshin, tani, se ka qenë në unikë, pjesë ndome, paralele ka qenë, e na jemë gjenerata e para që kemë kry 8 vjeqarën. Pastaj Mustafa u regjistru për polis në shkollën e Voshtres, une me ndua me shku në Akademi Oshtaroka, atëherë, pësë na pranun, shukët e shkullës fillore, po të meqën shukët të njëtën. Po shëqnia me Mustafën në kalidhë për jatëhere, i këna pas një shëqnit të mirë, ka qenë një djali sinqert. Edhe një ku në dojt i jetë, a unë në arsem, a i polic, po edhe atje ku më dëgjo shumë fjallë të mira, është silë shumë mirë në vitet më të fështira, në Prizren, pastaj në Mitrovicë, ka shumë një që kanë fulë për te, fjallët më të mira, një që ka mëjtë, me i mëjtë atëherë, qëfar si të ovo të qëfar kërë ka qenë. Me mbarimin e shkollës filore me sukses të kënaqëshëm, e me që po i adhuron të sportet luftarake, në vitin 1973, Mustafa do të regjistrohet në shkollën e mesme të policisë në Vushtrri. Mustafa i ka dashur sportet shumë, u konë shumë i zgjuar, shumë i rrept në shkollë policisë, pa të kalu shumë mirë, është një dëshim. Ka u shkollën me kogja si me zërë, se u bëshin të farë protestash, demonstrata, nese si që shëdim na, tani mas si se dulë në detyrë e qunë në Prizren. Me të përfunduarit e shkollës e mesme të policisë me sukses të lartë, në vitin 1978-1979, Mustafa do punsohet në policinë e Kosovës të asaj kohë, në fshatin Zhur, komuna e Prizrenit, i cili do jetë shembull për mirësjellje me qytetarë dhe korrektësi në punë. Krahas kësaj, Mustafa në vitin 1978-79 do e regjistroj fakultetin juridik me korespondencë, me qëllim të dhënjes së ndihmave juridike popullatës së fshatit.
por edhe për ta pasë simbules lëvizjen e lirë rreth aktiviteteve kombëtare. Me Mustafën kum kalu një kohë që në prezent si shok i mirë, si shok familiar, si një djalë i fort, si një djalë besnik, si një patriot. Pili, mu më duket e shkatë flasë për ta është pak. Se kom nej shumë me ta, jo që kom nej që ka qenë në uniformë, po kom nej si një shok familar, edhe imi shumë lidhë me familje, në padalisht të Mustafa, a e të unë këtu, kemi që një jetë shumë të mirë. Ke fati, e u largum një kohë të vogël, edhe Mustafa ra dëshmorë në vendën e vetët e në luftë kundër armikut. I qoftë led dheu. Mustafa do transferohet me punë në tunelin e parë, komuna e Mitrovicës, ku punoi gjerë në vitin 1990-91, në mbrojtje të rendit dhe qytetarëve. Gjdoherë me sjellje shëmbullore. O kom polit su kom, më përzeren zhuar, jem kom, të atje që ka bëshin shështinja mastina, të shi o kom e këtu në Mitrovicë, Staritark, e këtu ka nejt dhe një ku po 4 serb, kjo vetëm së bëjke. Veshin pej, veshin drunga ta bjeshtart, kur tha si kum nol, kur si kum nol, e pse s'pi nol, ma bëjshin serbt, policia. Pa shka për, po shka për merë në nejtëro bukë për thmi. Me Mustafë Qorin jam njofë për herë parë në akademi. Dhe gjatë shkollimit, më thonë, sinqeresht, ne ende si tri nuk kemi mujtë t'i kuptim gjithë atë sistem, por është bindja ime edhe shkollë matë modhe që e kemi morën si tri të shërbiju në përoda. Dhe fjallët e pleqve asë njëherë nuk kemi mujtën t'i harrojmë. Por edhe një tjetër nga kam dimu neve. Nga kam dimu në dhe kongët me Shakia, të cilat tregojshin njerë, kishmi dëshirë t'i ndërgjojmë, po ma vonë e kuptum se edhe ata një histori e kanë bartën të na. Dhe kemi përfundu shkollimin me sukses, pastaj Mustafë Qurë është sistemue në Prizren, dërsa une në Mitrovicë. Sa i përket shoqita Mustafë Qurë, kemi punu bashkë, kom pas shok, kolegë në Staritark. Staritark u mbahet me Mitrovicë. Mustafa ka qenë një djalë me karakter të fortë, një shoq besnik. Nështë e him në hakë suj me gjithë fjallë për ta, asë që duhet me full. Edhe me pas në një rast me mora, po diqka gjatë detyres që kemi pas, o desht me mod vetën me shku me ta. Dhe me thonë, nuk e pas nevojmë këthi kokën mbrapa, që po të lenë vetën apo diqka. Kur po zhbëj kushtetuta e vitit 1974 dhunshëm nga Serbia, me cilën Kosova ishte pjesë përbërse Federatës Jugoslave. Në Kosovë do fillojnë trazira të mëdha, duke shprej paknasit me masat që po i merte Serbia. Si e din krejt vitit 81 dhe në vitin 89, kam qenë qarjet jashtëzakonshme në Kosovë, dhe po se që është me Mustafën, na ka lidhëm edhe ajo shoqëria në akademi, pastaj edhe si vazhdimi, kam kuptu se ai është besnik dhe është i drejtë, por një kusisht mas shumë të jetën edhe popullën e vetë. Dhe këta e ka dëshmua në disa raste, shemë në Bastisje kur kemi shkuar, janë gjithë fotografi nga aspekti i sugrimit shtetënor që ne nuk e kemi ditë se shka është të kërku, po kemi zbulu fotografi me flamurin kombëtar, pastaj kapelen shqiptare, kapuqin e barë, që i thëjmë na, me shqiponje, dhe kemi menduar në realitet
edhe Mustafa ka mendu se ndoshta kjo fotografi do t'i shkakton dhe një problem aty qytetar dhe Mustafa nuk e ka dorzu. E kështu që ka dhoni kontribut tjerëza konshëm dhe më thonë të dëshmoj e laj vetë vetën. Nuk e në shej Kosovë, kemi mujtë të në shëmë. Edhe Mustafa, edhe të gjithë të tjetë, edhe ne të gjithë të tjetë që kemi kalu në për tërturat, ndryshme qofë fizike, qofë psikike, mirë po nuk e në shej Kosovën edhe nuk ka bashku ushtri si në mëtarë të Kosovës. Sot unë si shak ndihem krenarë që e kumë posë dhe lavdi dëshmurit dhe gjithë dëshmurve të Kosovës të cilët kanë dhonë gjak, kanë dherë gjak për lirin të cilën me sot e këzoj. Masi në largune jo ato mosa që në largë i murëm, do është zë njoni dirë që kënë ato mosa, në i murën orën, në largune për punë. Majtëm da sindikata, shkëshim me sindikata në asim më shehtas në për kamëshim. Edhe vrejtëm që përmushtuat rrethi, përmushtuat gjenja ekonomike, se jetë që me thonë diçka. Edhe tash dikush, kur ka familje, ka zmi, dika duhet një me jam mësy në gërbetit. Unë më shkue, do më në azeli më shkue, tretë bërre azeli, Mustafa shkue të Vlaznia, vizitu shkue. Kur shkue të një më ka duhet që orë Mustafa shkue, se shumë, kom pas shemë me nejtë me ta, e bile u taku me ta, atën pënisht. E gjushti me mistrija me kete të kofët, më përlasë, gjithë këta në këna pas, ka qenë shumë i fërë pej durve. U përlejtëm më ato, bile i thashin ato mëmë se gjërmohet, të kesu manina zërmana si, që jesë se më ngosht e ke, kur dojnë dhe të më qëtë qaj e më ngosht adin, kalum nejtëm ato, kum nejtë një 2-3 dhe të atë. Edhe, kur doshtë më këthri, thashin që kum e shku që qëtë dhe për Kosovë, edhe shkova me për cilë. Kon hera fundit që kum punë ato. Rametlija, dhe më thonë tani kum marrë veqësh, u në ka drunë në shtëri e krejtë ato. Unë nishë dhimbje shpirtnisht për to, një dhe familja jenë. Edhe pse me trup ishte në Gjermani, Mustafa çdo herë mendjen e kishte te Kosova. Kur era në pushim, e sa teta në metrë vitë, se kështë palëshu mjekrën. Dhe është që zhjerë lavë jam, edhe qashtu u përmaloha për to, ja nisa edhe unë pëkoj, a jë. Ska isha për punë, po situatën, to në kemë për cilë që përbohet, e që është përshkon punë. Edhe nejtëm sa nejtëm pushim, mas pushimi, të rëllavi jem më varë me mu. Tha, në Gjermonia, thash në Gjermoni. Thani, e më vora, së konë kalaj me qitë në tonë, por e qita. Edhe dulë, punaj në zezë, një verë, dytë në verë, e më vora petë, u bon që ka u bon, tha, këtu në kam jetë pak, rëllavi jem, tha, në mujë që jo, me nejtë këtu, na gjithësju që jem në zezë, s'kem që lypo më përnu këtu, se të shpia, familjën i kem, kajtë e kem, venin e kem, venin duhet me mbrojtë na, se s'ne mëron kukush. Qa me botë që është mi botë, pare me le arme, thash, a s'kem arme, i brojtë vëllavë jam dhe ato arme, që i kem na, që i kem dhe arme, thë të shpia, po që ka jenë ato ato, nuk kem për luft. Ndodhja e ngjarjeve të rëndësishme në Kosovë, masakra e Likoshanit. Ngjarje kjo që të rënditi gjithë Shqiptarin e më gjerë, Mustafën e gjerë në Kosovë, i cili së bashku me i Mershalin do marrin pjesë në varrimin e të masakruarve nga forcat paramilitare serbe. Me të këthyrë rrugës, Mustafa do ju thotë shokëve. Shokë, s'ka kohë me pritë ma. Me Mustafëna jena njëftë që gënë më bashkëtarin, kemë pasi shësi shumë madhe, po socialisht unë këmë posë e ranit mirë me Mustafën. Edhe me krejtë Vlazënine, Mustafën, me djemëtën, me krejtë. Të një nga ka bashku dhe lufta ma fërtë. A i ka vepru në teritorin padalisht qoraj, besiraj. Unë e këne nga ku me alushin e lusha me një pjesë tjetër për të bashkumi nga ko gjithë. Së kemë posë në dasinër, veti. Në kujtuar një rasë me Mustafën, i mërë tharë ma tim, thashë me botha për ushtrishin të orë për pshatë. Thashë, valoj, Mustafën nuk po di, thashë. Së fukim, Mustafa kishë arme sa për veti kishë edhe onë. Po armet personale nuk në vleshin në atë kohë, së mëjshëve bosen. Shkum për Vojnik, Lesin, Vojnik, kalum Turisefs, pej Turisefs i shkum Laus. Atër shkum të zemija e Laus, një këthes aty shkon pikje të loj me një grupë shukës, të armatosën, me do shtarë,
Shpa, për mua të pikën, ai shkoi bukur herët me të lloj, na nuk e kem ditë rrjedhat e ty na ne. Se lufta zakonisht ka parë prej Drenicë Klena. Edhe Mustafa drejtu, e të lloj, jena ardha për armatë. Mju prezentum kush jem, Mustafa Çorri, Mërshala, presionin apo në një akumoteke. Për armatin, për momentin, kemë dhe na mungese o numri shumë thaj madhë, si po kërkujnë arme, po në që se keni tha ju, tha hajdini bashkone në ne. Na nuk më që mi të regu se na jenë tu mundu me bu mobilizimin fshatunin, Klena, me meritë dhe na numrin, se na veci shumë kysë në rjeva, në atë kohë. Atëherë, thamë këshyrëm, shkujmë vesëm në atë jenë fshatë dhe mos fibojmë na jarme. Kemë fillu rrugën për lau shverpjetë. Mustafa, tha dojmë më shku në Qerez edhe në Likoshan. Ashtë Mustafa rëzikë, më stihim të përpjetë, se bim gryg në vrasin në burë. E, se, sa i kanë vrua tata, po mu e ty me në vrua nami nuk bëhet. Bili keshke ka i hera, jo kur shumë i dashtën. I ka gra kjerë ngollë për pjetë, rrugës, kem ratu. E te po është ka ambulanta, ne për prekaz, ka lushtakt, ka jashartë lushtakt, kem kalu në Qerezë në Likoshan. Aty i kena po të vranë, si i kanë vrua policia, poshtria, thuj si dushë, serve. I ka masakru njerës, i kena po në për Livadhe, në Balkan, në Arkosh. Njerës kena po shumë pak, se kona aje parë se më bu vërrimi. Të një kena morë pjesë edhe në vërrim së bashku, atëherë kena morë pjesë masovikisht publi. E na këhy me Mustafën bashkë, kena orë mirë dhe këtë në mshatë. Atëherë kemë filluar këto, na apet organizimi, bo, se ishëm në rrjeva, ma nuk ishë këtë mrapa. Prej këti asolte, ne ka qenë luftëni. Gjarje të rëndësishme po rrëdhni në vazhdimësi. Dalja në skejnë u qëkës, dhe rënja e komandantit Adem Jashari, Mustafa të shprej. Erdi dita që t'i veshim uniformat e ushtris ton. Kure ur erdi ka, mu lanu në telefon, tha mrina mije, e dhe tha, jëm lemru, tha, në ushtris limitore. Tha shani për haj, isho laki fat, isho laki në fat ton, tha që t'lirot Kosovë. Lausha, vendi qëndresës dhe rezistencës, i cila brez pas brezi su pajtua me asnjë regjim të huaj. Masëro me Sademit u të bumë na ishëm dikun 8 djemë me gjallarve, kojshia, fshati, laushëve, u hecë kishim e të lagecin, komandant, edhe morën vendim që dojmë njek rrugën Ademit dhe këtë në ndeke që mos me metë lufta në venë, më shpenda. Gjitha pikët ashtu, po flasim për fshatin pëdhalisht. Ishë pik strategjike, ishë ulise me istog atje, edhe ishë një kufi me istog. Edhe unë pasi një fshata, edhe kisha miq, edhe autorizun mu që me shku me bisedu me ta, me formu një pik atje, që rrëth Drenica liton në kontrol. Shkova edhe po bisedoj me Ajet Beqirin, tha po, tha, do të vendosim pikën, tha, po e kam një kushëri, tha, është i përgatit, tha, edhe ushtarakisht, edhe ka prevoj, tha, do mi thirë, tha. Nuk e një fshatë ku Mustafa Çorri, në ne, a i ma, tha, quat Mustafa Çorri, edhe shkoj e thirë, a jeti, erdha tu, edhe për të regon a jeti, që shëpuna. Po, tha, jetë, tha, dhe këtëra në vdekje, tha, ku me të përkra, tha, do të formojnë pikën. E formojnë pikën Çorri. Atu i kishin këta pëmishta do t'jem mirë, ishin Besnik Beqiri, Bekim Beqiri, Arif Beqiri, Adem Beqiri, Mustafa Çorri, Nderim Çorri, Arsim Çorri, ishin do t'jem, ishin zët mi ka pushkën në midal, edhe tonë prenumë ata t'jem, edhe formun pikin Çorri, po me fërmimin e brigada, që formu brigada, Ajet Beqiri kaloj komandanti Morali, për Morali, në brigadë, e Mustafa Çorri e mnue komandant Togi. Edhe të këtëna në ramje, Mustafa Çorri atë pikë se kalëshue, aja pikë ka qenë edhe pikë rezistence, që s'kanë mujtë në atë pikë me kalu forca sërbëkur, po ka qenë edhe pikë furnizuse për brigadën tonë, po ka qenë edhe urë ndërlise me istogin. Bazuar në përvojën e Mustafës prej karrierës si polici shkolluar, trimërisë, veçdërvjellësisë, do e mërojët zëvendës komandanti Togu të parë. E më pas, nga rezultatet e arritura në aksione luftarake
dhe nga aftësia e tij prej një lideri, i cili vazhdimisht po e rriste numrin e ushtarëve nga dy zonat, Drenicë dhe Dukagjin. Nga zinxhiri komanduës me 15-11-1998, Mustafa do emërohet komandant Togu. Mustafa ka qenë për ushtarëve të fortë, ka qenë besnik, kur të ka dhënë fjalën në kry. Pastaj, a e kesh një prevoj hierarkike se kesh punon polici, dalloj ke nga tjetë, edhe e respektant e shumë komandën. Atë me thonë Mustafa s'krye që të punë një urnes, nuk kesh në pyjtje mojë se kryin, po shumë i perfekt edhe me urë dhe me minutë. E ka ndasht, e ka ndëgju edhe bashk lëftarët aty, edhe ushtarët e vetë. Ka marë pjesë në gjitha vijat e frëntit, sulmi maj modhe, bo sulmi të qëtakt për në atë ku, ka qenë pi sulmi më të fërët atë të shtri që dhe në të rëtë kësërës. Ka posë këmë bjetë në armi, ku sa është dohtë në përdojë helikopterat, për mi të rikë u fumat. Fatë barësisht na nuk kemë posë këmë bjetë. Vija frëntit ka qenë pi të rëni, ku e deri të Perakushi. Në atë rrethën atje ka qenë Mustafa me shuk, kanë qenë padalisht të kënina i mërë shoda e lëshlyushi me i grupë, kanë qenë qitakt. Kur orë ofenziva e funit me 26 mas, ajo ofenziv nuk kumet asë një vend pahin Kosovë, gjithë ku në ro. Ditën e porë këna luftu, 12 orë që këna lonë sërbime. Kur e njën padalisht, Mustafa ka luftu me shuk edhe nuk e ka leju me hi një farfur me ofenziva në të naun të hi, po në përdalishtja. Fol rezistencës në stafës edhe shukve, është dhra të lutho. Dita ditës, pika e qarrit po rritej, dhe po e forcon të urën lidhse mes zonës operative të Drenicës dhe asaj të Dukagjinit. Shumë nodën e adembeqirit atë notë, roja, po lajmëron, tha, ka levizje, forca edhe në lejmërun, u mobilizum na, edhe qumën të në pozicionet. Ishë natë, ishën urte vonat natës, ishën edhe i pom, kolon, ushishin pak kolon të arë. Afrundi ku 20 metra, pa petë su shumë me vrejt natë mirë, halde të afrun edhe pak, kur afrun edhe ma afrën, diku 10-15 metra, i vrejtëm që kanë ngarkesa në përshpin, kolon ishin, kolon e gjatë, dikon 25-30 vetë, po e pom që ka nga kosë. Edhe ju dhamë alarmë që ndalen, unë alen, thamë jo jena fa, civil të sugët, shtu, jena armë ju prue gjona veshmbathje e ushqime kësa. Gjda fshatë në kofi në teritor me Drenicë kanë dhonë kontributin e vetë. Ana jonë atë vetë kanë korë me kombanja, kanë punu, dhe sauna ty në jo, është kanë boni një marveshe që për gjdo hektar qitën 300 kg grurë. Ato kilogram grurë gjdo se cili i ka dërzu të një aktivist i fshatit, është bo mil dhe me ata mil është shku po thujësit gjithë në Drenicë. Më kujtuat një rast kër shkova, i shmërzit daja se është e vërtet që dimër fëtëft, pak roba se nuk kishin shansë për shkuas më blejë, e une i tharë gjëdaj, po t'i premtoj 1000 palë pijame të pamukta, trasha. I bëjshin me kra. Se cilë ështarat nga ti ka pasë ka dy thasë. Një para, një në shpinë që këtë dy njerë që kemi thona duqë. Tani kom dhe përtu me një ervesh rrugën e ka ta filet aty, kom dalë të lagja i drizaj për bashkë të tyne edhe jom lidhë në lagjën beqiraj. Një ima, shkaj në orë për asajone për i stugu, krejtë që satë kanë kalu. Ju këna një mundje vëse këna mujtë me milë, me sene, me krejtë që kanë kanë pru, na i këna dhonë kënina, Drenicë që këna një mu. Këtë mes Mustafe, edhe na se këna mujtë këna një mu. Ushtarë, që ka kanë kalu kënina, edhe njëna, krejtë që të i nërë. Kanë furë me Mustafen, i ka përsy Mustafa, ne e kënej. Janarët vitet 99, na ishim një grupë shukësh, që ishim të angazhum rrëth qashtive ushtaroke, vendosim që unë të shkoj me një gjithë zogaj që është i Kaliqonit në shtabë përgjithshëm, e shtabë ishte i vendosin Kleqk, një që të kërkojmë dim
të kërkojmë, ne dërgojmë në një prorë ushtarak, në njërë që të nëndimojnë në organizim, sepse na nuk ishim mas një për nesh, nuk ishte e prorë ushtarak edhe nuk ishim një unit më për luftën dhe për organizimet ushtarake. Unë kisha me vequ rastin kur kem mri në Pemisht, kem hongër darkë dhe kem bujt në shpinë e Mustafë Qurit, dëshmorit kombit. Ta natën kem metë pa fjetë, në bisedë me Mustafën. Tu bisedu rrëth angazhimit Mustafës edhe për para në kohën e ishë Jugoslavis, si policë, stacionën e Mitrovic, për i petit që i ka posa edhe vujtë që i ka posa në stacion për shkak qëndrimeve që i ka posa komtore e politike, edhe mandet angazhimin në fillesat e luftë të si shëndarët Kosovës edhe matuti për nevojat që i kishë ushtria për matutjen. Mustafa, unë një notë e kom bo me tonë, nuk kom posë rast asë aty e pora, asë aty e mas me ne me to, po me asë e notë e so kem ne të bashkë një 5-6 ore, 7-8 ore, tash nuk e di sa këtë so kanë qenë, po thjeshtë, unë e kom kuptu, nështë që kësha kuptu ma shumë me panajtë edhe me vitet tonë me to. Sepse sinceriteti, qëndrimi, vullneti që kesh Mustafa dhe komtarizmi që kesh në shpirët vetë, e të regon të gjithat madhështin që e ka dhe thjesht u shike që Mustafa ka qeni përgatitun për çdo gjë, ka qeni përgatitun edhe për luftë, po edhe për rënje, e që më vonë e vërtetoj këto, dhe ka do dëshmore, dhe sot është njëni për dëshmore të ushtrisë që jim të atë Kosovë, cilët janë më mërituar, të cilët kanë lavdin më të modhe për këtë popull, për këtë shtetë që e kime dhe për këtë liri që e këzhojmë sot. Përveç Ajet Beqirit, i cili ishte krah i djathtë i Mustafë Qorrajt, bekimin për t'ju bashkuar ushtarëve të lirisë nga familja do e merrte edhe Shukri Qorraj. Me datën 24 maj 1998, Shukriu arri në vendlindje dhe do i bashkuat pikës së Qarrit. Mustafa, Shukrin e ka caktu një si speciale më shumë, kërse unë jënë punë në policijë ushtarake. Shukria ka pasë për të ty me kontrolu magistralin këtu, pej, nga distrolën e Mitrovic, pej, që gjithojnë e nga këtu, në korek në atë tetës, ndërko orë bëkem Berisha dhe në ka të regu qësh mi bëhu barikodat, mi zonë magistrolën. Këna fillu me spojët të e merët, frotë të ura e merën e tje, këna prej droj, trosh, heker, që të këna bloku të më padalisht, të ura gojohë që gjithojnë, edhe tu këna prej droj, trosh. Qa ka posë dishka mjetët trauna këna qitë në rrugë. Edhe kështu tani e këna mbrojt këtë pjesë të e këna posë në kontrolë, dhe më dhonë. Me 28, dhe më korek, në 98, forëtët të sërbe, në kanë sëllimu për me zbloku magistralin pej Mitrovit. Edhe dhe më thonë, në kanë gjuhë pej vonjet, kanë dëpërtu, komisaria të më në të loshat, në loshën loshat, ku edhe e shpia të që duket, edhe ka ra dëshmor Jusuf Sadika, të më në ministë të tëtën. Edhe mëse e këna morë vesh, Mustafa, une, edhe Arif Besiri në shku edhe këna të rejkë. Ku fume në Petushit e këna vërros, mëse e këj lufta e këna të rejkë të në trupin e tina edhe këna vërros më shotin e tina shushit. Na këtu jemi në pikën vërituse të njësis tonë, njësis pika qari, që është emërtuar në bazë të konfiguracionit të terenit edhe kryesisht në bazë të lisave që e përqillin këtë pjesë. Më njëherë pas rëmjes së jasharve, organizimi filloi të jetë ma i fuqishëm se u vërdetu rrugë tjetër përves luftës nuk ka. Kjo nisi me restrukturimin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, është bërë dhe restrukturimi i nisis tonë. Ajet Beqiri kaloi komandant batalioni për moral në batalionin e tretë, ndërsa në bashkëbisedim me gjithë bashkë luftëtarët u vendosë që nisin tunë ta udhëheqë Mustafë Qurrit të mërohet komandant tugu
fillimisht nisia jon ka fillu dikun me 70 vjet. Vazhdimisht ka është rrit, është zeru. Kryesisht pjesa më e madhe, pjesa dërmuese e uleftarëve kanë qenë prej kësaj pjese, por na kem pas edhe ushtarë tjerë prej Gjilanit, prej Istogut, prej Kamenice, që kanë operu në nisin tonë. Edhe pse Shukriu kishte shkuar për të armatosur pikër e qarrit, synimi i tij ishte çlirimi i Kosovës. Andaj me datën 5 mars 1999, me vullnetin më të madh po i bashkangjitej brigadës 118, Agim Ramadani në Koshare, nën komandën e Rustem Berishës. Me 9 prill 1999, kjo brigada e zhvilloi betejën më të ashpër që një historia e luftës së UÇK-s, e cila ja arrin ta thej kufirin shqiptaro-shqiptar. Në këtë rast, do bin disa dëshmor ndër të cilët bjen edhe Shukri Qorroj, i cili pas luftës do të varroset në varrezat e dëshmorve në Marinë. Pas organizimit të, djemë të lojës, djemë për dogazinit, për gjelonit, për të mënges të armatimit, unë Shukri Qorroj këna morë udhën për më shku për Shqipëri. Do më thonë këtë dogazin Shqipëni këtu, për më morë armatim edhe disa e këna morë atë rogë për në Shukrija. Pas disa përpjekë të më kryu në Kosovë, do më thonë edhe më kryqë të brigadën Agim Ramadani në Koshore, dhe mas disa o beteja të shpra, karot dëshmorë, 99 në Koshore. Mas që këtë rogë këna morë disa për më shku për armatim në Shqipëri, mas që më kryu në dikum me 14 mars 99, i në rëmë prit, e diku i në konë në rrëth 29 vetë, të i në Kosovë, mërin për zërenit të zhurin të drini bordë, i në rëmë prit, mas që tisë orëve luftimën e më plagu, rënë më plagu, e më plagu në kry, edhe në kra. Këna dhe përtu kënë është i armatimi në Kosovë dhe e morën. Kosovë ju këmë bashkanëgjita për të njësitit tamë, shotin për mishtë. Kush po prinë në balë të togës? Mustafë Qorroj, djalë i Kosovës. Pjalet më të shpeshta të komandant Mustafës ishin: të luftojmë trima, liria është afër. Me 26 mars të vitit 1999, mbi Pemisht, mëngjesi nuk do agoj si ditëve të tjera. Ishte mbuluar qielli me re të zeza. Nga maja e Moknës, aty ku ishte baza kryesore luftarake e forcave serbe, ere këto që po paralajmëronin një ditë të kopshme për Pemishtin. Nga ora 5 të mëngjesit, forcat paramilitare serbe do hynë në lagjen i Meraj. Ofenziva 26 marsit 99 sulli pasura të rënda për familjen i Meri, ku vronë 19 veta, kryesisht fëmijë, gra, fëmijë, pleqë, dhe vetëm këtu, vetëm mësusit, nuk kemi fëmijë 2 vjeqë ose më të vogël, veç mësusit Bekja vron 8 antarë familjes. Prandaj edhe kjo duhet hy në analet e historisë sonë të Pemishta. Kjo me pak fjallë ishte Pemishta, i cila bërë e emër gjatë historisë. Po ashtu atë ditë ekzekutuan edhe Selfie Fetohaj, një nen, përëfëruëm nen sepse gjitha ata ishe nenët dhe babalarët e lirisë. Ekzekutuan Selfie në shtëpinë e saj, dhe dëgjë shtepinë që ta djegin kufumë. Masë andej në orët e vojnë e ekzekutuan edhe Hafize Qorroj, nenën tjetër të Liris, e cila po ashtu u dëgjë në shtepinë nësoj. Masë asoj ekzekutuan edhe Gjem Hutin, Ramadan Hutin. Gjemin ekzekutuan dhe dëgjë në shtepinë e ti, dhe vetëm pas 3 dite familjarët e gjetën kufumë në ngërmovat e shtepisë. Po ashtu edhe Ramadanin ekzekutuan dhe e lanë ofër shtëpisit e digjit. Kjo dhe më thonë është aja dhimbja, sakrifica e popullit të Kosovës për liri. Mas shumë të më kujtuhet, natën 6 ora, kur orë në ka thirë tonë, që ato së haraj, ajë në ka pështu. Se
shumë se në konfitën, shpim shpiona ka thënë, qonë se jemi të rëthumë, edhe kalzova dhe këtu, jemi të rëthumë se ti ikon familjen, e ka, ka sa vete ka posë për familje, për që si familje të tërë që janë akonë të për, për tonë. Me 26 mars, herët në mëngjes këtu, u bashkum gjithë ushtarët e pikës qarët. Atëherë komandant Mustafa, da caktoj të gjithë ushtarëve pozicionës. Sepse furt të cerve, ishtë në pozicionuar po në atë pjesë, të kudra të kushit, kudra e të njështë këtu, punkti tjetër të kudra qitarëve atje, ishëm të rrëthuar nga të gjitha onët. Rrëthuar e 7.30, filluan lëftimet. Mustafa Arme, ushtarë, kanë zonë pikën qare këtu me mitrëlesë të rëndë, kësë Mustafa kon këtu, u kon Tahiri, Seferi, Bedri Fetohaj, Selman Fetohaj, Mentori edhe Arsim Qori. Në konë këtë pozitë e për këtë ushët të rëndë e nëndë e tje. Edhe ma që i ka vejtë Mustafa, është rinë sërbë dhe më honë këtë fatin të këtë lojën Fetohaj këtu. Ka njësë Mustafa i pari më gjumë në mitrëre stronë. Edhe këtu bu një luftë shumë e ashpër, i ku den 3 ura ma zhdite. Pa në dhënë pozicionën të kërrisht. Edhe qizme e sërbës ka mujtë marë këtu me të përdo. Më kujtuhet, në atë ku një më konë më naltë atje, dikon në ashti 4-5 metra, që jo mrova që ashtu e ranë krejtë u shtartë. Edhe Mustafën e kanë zonë dhe më thonë ka shpërthy granota para se so në roaj mushtre edhe e murë një cpire granotës që u shtëron në atë pjesën anë e nërë, e murë dikon nërësitu. Në ato momente, ardhë me më të urinanë, më ka të regu, tha që Mustafa o plagu. Edhe e marë 5 nëllëshit për të përë, edhe ko e marë Mustafa o konë në krymë në krakështu, edhe më kujtojnë fjallët e tine, fjallët e mëma, si sa të më kujtojnë, ko e thonë në tjemë, vazhden e lutë e ciliria shumë ofrësht. Ofenziva 26 marsit 99, së ullë pasuja të rënda në Pemisht, dhe poti shumë të vrarë, dhe të plagusë në të tri lagjet, në Imera, i Peta e Qure. Mi po hakun e tyre, si që duke të nëzori Mustafa Qure, i cili të taman e përvoj prushin e kamerloqët, dhe risa jo granata dhe mbeti i vrarë në pikën që kështë të themeluar vetë, në pikën qari. Që ka më amen shumë mirë, ku erdha këtu, ishin shumë ushtarë këtu, të këtu ishte pika, disa prej rova, ishin ullën, disa të tje që ndrënin kompë këtë pjesën kënej, ishin të ljodhën, tras kapitën. Tahiri, pacit Tahir Qura ishte ullën, po këtë pjesën këtu. Edhe, nuk mund t'i me më shqyqu mu vetëm shqyqen dhe prej moljani, prej gardhe. Edhe pja bëjën, thash, pa që ta era e mirë, së doke që këna më koni plagu, që nuk mi kemi leviz, do shtë edhe pëse ishte i ljodhëshën. Edhe veç që ka që kujtë pak këshyrë, edhe ka ullë kujtë të pushtë, ashtu si i për ljotër, tha po më njërja. Thash, pa që ta era kua Mustafa, se gjithë mund i kemi thonë Mustafa babes, mërë herë frymë thellë, tha ka dojnë atë pjesën, ka shpia Saitit, që është pjesa tjetër e fshatit, që atë ditishin komplet rrëthëku. Ka dojnë, tha, ne imi pritë, tha, se na kanë shtin rrëth furcat sërë. Edhe dresa në folë shumë e të, vishku për këthej krytë, në atë lisin aty shumë ofër, për isha mitrëlluzin e babit, ishte i përsejtën për lisin. Tha, është për ta herë, a e pa mitrëlluz nuk shkon, tha, që ku ka armën aty, adin? Edhe që ka ullë kytë, e ma e menë si sëtë ishte një qëtësi absolutë, që tonë vetën së mëshër me fullë, edhe prej këtu kom fillu, jem shdjek të pushtë, jem shku në drejtim të shpisë, edhe Tahiri tani ka orën mëra pa mije, së zbashku me të ndjerin tani Bedri Fetohaj. Edhe ku kom shku të shpia, ishte ai mozhi i djegjev, e i granatimev, edhe ku pohinë o bërëne, babë ishte nëdë, katën e parë shpisë, që këshin pru trupin e pajet babët aty nëdë, edhe dhe sa afrorën atë dira, ty dishtë mi hapë dherën, kur se arrej si se dhe moj menë, dhe drifetohaj ma ka që i durën që të, edhe më ka kom për qafërë. Po në tha i furë, tha se baba ka ndru jetë. Dëshmorët nuk kahen, por krenohemi me ta, ashtu si që krenohet në nëhava, me komandant Mustafën.
Mustafën e kum pas djallë se jam aj. Ta një jetën ka punu për këtë vend, për këtë popull. Sin ka tonë, qashtë dhe se ka punu si polic. Mas mëra me herë me Mustafën, jam pa të pike qarët. Erdë, kapi për krahëj. Emri ma i më bashku me gratë e katune për rreth, me popullatë që ishka në lidhë atë. Mustafa në ditë e këmë lënë të pike qarët. E lash me djemë të katunët e drenicës, të dugajinit që e ndalë, e në lidhë më luftu për vendin e vetë. A ditë më kish pas plagu skenderin ftyrë, hajzirin kra. E Recepi e kon pas plagus ma heret. A ditë të në ditën nuk e na luftimet atë. Që atë më kish pas ra Mustafa. Molli për e vlatë nuk hiket kur. Po dhe zemrën mali kam për ta. Se sa u kon Mustafa. O konë. Nautën e kemë shtinë dhej. Që të në bashkë. Nautën e kemë arru sa nukën. Të beqirejt. Unë e bashkë me babën kemi vendosë që trupin e Mustafës ta vërrosim në një loj arkivulli. Edhe pasi që e kemi marru arkivollin e tina, e kemi fu do tëtë Mustafën në arkivoll. Matë përfëndimit lumë, se këna morë pikë të ushit e këna morës të vorët atje, kërë kësë të vorën edhe përmëndohen. Pjallet e komandant Mustafës. Vëlezër, mos të ndalim luftër, që liria është tafër, u bën realitet. Vërtet e erdhi liria shumë pritur. Me datën 3 gusht 1999, në varrezat e fshatit Pemisht, me krenari, do bëtë rivarrimi trupit të komandant Mustafës. Komandant Mustafa u përcoll me fjalet. Erdhi liria komandant, të qofti letë dheju i Kosovës. Me Mustafën kemi kalu mirë, kemi pas jetë lumtur, kemi pas 4 fëmijë, gëzimin, burimin, shpëtimin dhe anitën. Mustafa ka punu si palec, si onis demonstratat, Mustafa e ka lëshu punën, edhe ka nejtë në shpe, kër o mytësu si Alil Gjeci, kër i ka pas si e nërë dhe ta me maska, pej aty i cionë, shpe thonë, ta shpej sudit, ta veç do unë vesh. Gjithë ka thonë, unë veç gjallë më stëmë zonë se nuk e kam problem si mytëna. Ka pas ushtri në Peruda, jenë ardhë ushtrija këtu, i ka për cilë ushtri në piktu i ta nejna, jenë ardhë tlakt, jenë ardhë tlët, jenë ardhë, i ka marri, ka dhe i zjemin, ja u ka tira të tesha, kanë fjetë këtu, jenë qunë me në gjesë, i kena dhonë me nxesë edhe i ka për cila nina, për likovcë. Në si thmi, mazdor kena merke Mustafa, i shtaj shumë modën plët sëngjera edhe u shtaj shumë. Në mësaj kështë qështë mund është më rrëkë e sene. Po neve në kam su gjithë me aktivitete, edhe gjatë kësë luftën në mësaj kështë që ka mundet me ndodhë dhe që ka ndodhë gjatë luftës.
mu më bat jep një obligim me fazlin, dhe i kene se ndodhë diçka, du të mi morë gratë, trakturi e konë gjithë i gachëm, mi morë këtu edhe me kalzikje tani, qysh me dollë dhe i naltë. Kur dollëm naltë, tani fazlija me kalzikje rrugën mu, qysh mund është me vazhdu ma nina. Po ka ndodhë shumë herë që i nashku, edhe mo zdi shumë ma më i këtheju, mas më i këtheju. Boba neve në kalon shumë kujtime. Ndër kujtimet që i kem është vetura e tina, e cili ka vepru me të para luftës dhe gjatë luftës. Gjatë luftës ka bo transportin e modrav, transportin e plagurme, babgjyshi kur o plagu, do me honë me të kem bo transportin të rinë spitalin Likëvc. O konë edhe një rasti veçantë që më kujtuhet musi si thmija tërë. Liza tha që o konë i plagum në spitalin e PS, nipat e patën pruar diri këtë dhe Mustafa me ajetin dhe bashkëlëtarët e ti e me këtë vetur e dërgua në Drenicë. Dëshmorët nuk vdesin. Ne përherë i kujtujmë duke i shkalitur emrat e tyre në përlapidar, në rrugë, sheshe, shkolla e institucionet të ndryshme. Në shaj respekti, për dëshmorët të rend të fshatit Pëmisht, gjdo vit në muajnë mars, muat konkurs shkollor, tradicional, në lemën e artit dhe letërsis, ku më të mirë të shpërbleje. Zakonisht, kemi musafir nga gjitha viset shqiptare, përfaqësues politik, njerëz të artit, të muzikës, miq edhe familjarë. Në mënyrë që të përkujtojmë mënyrën më të mirë të mundshme dëshmorët dhe martirët që ofliruan për lirinë e Kosovës. Komandant Mustafa rilind në ditën e rënjes në altarin e lirisë, i cili do kujtohet për jetë e mot. Rilindjen e komandantit e ndjejmë të kemërtimi i nipit e ti me emrin Mustaf Qorraj, i cili edhe pse është në moshë të re, sa herë që vjen në vend lindje, për herë ndalon të klapidari i komandant Mustafës. Gjysh i komandant, përshoj i qetë, së mbi gjokën tëndë për shëndrit liria. Oj, pa dalisht e zhvohë, më bëjnë, stafë shohë e rrë.